Ky është horoskopi për sot këtu në GotaNews. Dashi, nëse po merrni vendime për çështje që përfshin njerëz të tjerë, nuk duhet ta bëni këtë pa i diskutuar më parë gjërat me ta. Sjellja juaj ndaj çështjeve të ndjeshme bën këtë një kohë të mirë për të marrë me çështje ligjore dhe financiare. Demi, jeni ndjerë jo mirë këto kohë dhe duhet të bëni një udhtim. Puna e tepërt po dëmton shëndetin tuaj dhe duhet të largoheni për të relaksuar mendjen. Nuk është e nevojshme të udhëtoni larg për të zbuluar vende të bukura. Mund të shkoni në vende fare pranë qytetit tuaj. Nëse nuk jeni në humorin e duhur, mos e detyroni veten që të përfshiheni sa më shumë në punë. Binjakët, një mik do të gjej veten në një situatë jo të mirë dhe do të drejtohet tek ju. Talenti juaj në një fushë të caktuar do të jetë i dobishëm. Ju dispononi shumë informacion. Dikush në familje është në një gjendje shpirtërore të mirë dhe ju pret një surprizë e bukur në mbrëmje. Gaforia, jepini familjes suaj një shans të mendoj kur bëhet fjalë për të diskutuar ndryshimet që keni në mendje për shtëpinë. Nëse e kuptoni se ata nuk duan, mbajini këto ide për vete për një kohë të saktuar. Pristi derisa ta kuptoni se është momenti i duhur dhe do të merrni miratimin nga ata që ju rrethojnë. Luani, do të merrni pjesë në një ngjarje ose aktivitet që ju ka interesuar gjithmonë. Një ofertë që mezi e keni pritur do të vijë dhe kjo do të thotë që duhet të rirregulloni planet e bëra tashmë, por ky nuk do të jetë një shqetësim i madh. Jeni mirënjohës që dikush mendoi për ju dhe keni këtë shans të bashkoheni me ta për diçka të veçantë. Virgjëresha, çrregullimet dhe keqkuptimet lidhen me angazhimet e përbashkëta financiare. Nëse doni të shmangni një debat, shmangni bisedat që kanë lidhje me paratë. Kur bëhet fjalë për çështjet tuaja financiare, ndiqni instiktet që keni, pasi ato ju mbajnë në rrugë të drejtë. Hezitoni të mbështesni një ngjarje të komunitetit që mbledh shumë njerëz së bashku. Peshorja, nëse dikush do të ketë nevojë për mbështetje, do të doj patjetër një dorë ndihm nga ju. Një mik po bën riparime në shtëpi. Ju mund të kënaqeni duke i ndihmuar ata e duke i kushtuar kështu shumë para. Disa riparime do të jenë edhe shumë argëtuese. Akrepi, sjellja e një miku është e papërgjegjshme dhe ai po bën disa zgjedhje të pakujdesshme. Ju jeni afër atij dhe ndjeni se duhet ta mbani nën kontroll. Shigjetari, një hobi ose interesi përbashkët që do t'ju shpërblej përsa kohë që ju dhe një mik jeni në gjendje për të punuar së bashku. Qëndroni larg çdo mosmarrveshje e cila mund të përshkallëzohet më shpejt. Mos merrni përgjegjësi që nuk ju takojnë. Britjapi, mund të duhet shumë kohë për të pastruar shtëpinë ose vendin tuaj të punës nga rrëmuja, por kjo gjë do t'ju bëjë të ndiheni më mirë. Mjedisi i rregullt ju bezdis shumë dhe thjeshtimi i jetës tuaj është zgjidhja. Një i dashur do t'ju ndihmojë të zgjidhni disa gjëra që ju duhen. Jini të gatshëm të dhuroni, hidhni dhe shisni sendet që nuk ju duhen më. Mujori, ju shqetësoheni se disa informacione që janë përdorur për një hetim nuk kanë qenë të besueshme. Jini të përgatitur për të hetuar burimin origjinal të disa dokumentave para se t'i citoni ato. Nëse një thënie nuk ju duket e vërtetë, pyesni më tej. Sigurohuni që njerëzit nuk përdorin deklarata që nuk janë të vërteta. Peshqit, merruni me punët e rëndësishme sa më shpejt që të jetë mundur. Ju keni plane të mëdha për më vonë dhe nuk doni që asgjë t'ju pengojë. Keni pritur shumë dhe tani jeni të etur të ecni në drejtim të ri. Nëse merrni oferte për të cilën shpresoni, ky do të jetë shansi juaj për të bërë atë që doni.